Ne jemi shteti pavarur dhe në momentin që ka një vendim gjykate, ajo nuk konsultohet me asnjë në botë. Ai është një vendim që duhet zbatuar. Dhe organet lizbatuese shkojnë dhe zbatojnë vendimin e gjykatës. Kështu që nuk ka vend fare këtu për të diskutuar nëse duhet diskutuar me dikë apo nuk duhet diskutuar me dikë vendimin e gjykatës. Me asnjë. Ne zbatojmë rëndom edhe vendimin e gjykatës që ndosha vetë nuk apëlqejnë dhe nuk do ishim dakord, por i zbatojmë. Edhe sepse kështu është, nuk mund të jetë ndryshe. Kështu që nuk ka çfarë diskutohet, qoftë me partner, qoftë me asnjë në botë vendimin e gjykatës. Vendimi i gjykatës shkon dhe zbatohet dhe kaq. E kuptoj. Po pas asaj që ndodhi pas aksionit të policisë, ka pasur komunikim me partnerët? Pas aksionit policisë, komunikim me partnerët, e tha këtu edhe kolegu këtë pjesën e deklaratës të që ishe i këshili në Paris dhe ka dhe reagime nga Amerika, nga dhe, ne me partnerët jemi në komunikim të vazhdushëm për shumë gjëra. Në lidhje me këtë, s'ka arsye, sepse thash, nuk ka arsye që diskutosh një vendim gjykate. Dhe unë prandaj them që ndjehemi dhe të fyer në lidhje me reagimet e antarëve të mekanizmit. Nuk...